Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrijnë në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelet me titullin "Pas adresave të reja, rritet taksa e shtëpive, sa do të paguajmë?" Mbyllja e regjistrimit të adresave e hap rrugë projektit qeverisë për rritjen e taksës së shtëpive. Dy variantet e taksës së re, sa do paguajë çdo familje. Koalicioni Parti Demokratike Lëvizje Socialiste për Integrim në opozit, shehu, përpjekje për të goditur Bashën, analiza ish kryetarit, jo bashkim të gjithë qelbësirave. Intervista Fatos Klosi, pse pakti 19 majit nuk i duhet më as Ramës dhe as Bashës. Ish drejtori arkivit zbulon kufshie i letra e Kadares për Enverin, e vërteta për Motrën, flet Kastriot Dervishi, përgjigja për akuzat e Demaliejt, dosja Shtrigët nuk u mbyll në 78-ën, Kadria ishte në hetim. Plagoset i Riu, pse më she, luft me armë dhe thika për një fjalë goje. Atentati, hakmarrja për kushuririn e vrarë, pse u plagos i Riu te komuna e Parisit. Një opinion nga Veton Suroj mban titullin "Njeriu ynë në Afganistan". Nga Pëllum Nako, refuzimi vendeve Schengen për shtetasit shqiptar. Nga Ndue Dedaj, jehonat e lugut të Drinit. Në brëndësit gazetës Panorama, sot është suplementi Panorama Shëndet. Nga ky suplement veçohet titulli "Nga ushqimet te kontrollet, nutricionistja, dieta kundër obezitetit". Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, ja çfarë u thash 4 atentatorëve të Hoxhës, ekskluzive. Flet Gjermani që xhiroi atentatin te komuna e Parisit. Dëshmitari, policia mendoi se isha bashkëpunëtor. Gjykata lë në burg Davis Rustemajn dhe bashkëpunëtorët. Si nisi konflikti mes të rinjve. Ish pronarët, procedurat për kompensimin brenda vitit. Agjencia e Trajtimit të Pronave hap procedurat për pagesat e përshpejtuara. Përfitojnë ata që kanë aplikuar në vitet 1993, 1994 dhe më 1995. Lista e dytë me emrat, ish të burgosurit politik, 1000 emrat që fitojnë këstin e dytë. Nga Fitnet e Gruda botohet opinioni ditës me titull "Me që po na pyet zoti kryeministër". Nga Valbona Nathanaili, tekstet mësimore, sa efikase janë ndryshimet e bëra nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve. Gjendja civile, gjoba për ata që nuk e ndryshuan vendbanimin. Doracaj, një tjetër shans. Fejohet re me Lala, fotot ekskluzive nga festa. Deputetja me re e parlamentit bën ceremonin në fshatin e lindjes Buzdrinit. Kush ishin 2 deputetët e vetëm të ftuar në ceremoni? Trafiku i drogës, raporti sekret i policisë greke, mafia shqiptare, kërcënim për Bashkimin Evropian. Libri i Boriçit, Beksat, kush ka studiuar aty në vitet 1980-1986, lista e plot. Speciale, si të shpëtoni lidhjen tuaj, këshillat për fjalët magjike, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli, procedura, pronat, 3 afatet e kompensimit. Agjencia publikon procedurat për pagesat e përshpejtuara për ish pronarët sipas skemës ligjore. Ja si do të kompensohen pronarët e viteve 1993-1995. Kërkesa e veçantë që paraqitet në Agjencinë e Trajtimit të Pronave. Rastet se si do të veprohet nga Agjencia e Trajtimit të Pronave kur subjekti kërkon kompensim brenda një viti, 3 apo 5 vitesh. Rregullat biznesi, rastet kur bëhet vlerësimi tatimor. Atentati, plagosja e Hoxhës, ja pse nisi sherrri me 4 të rinjt. I tham Lorencit, pse nuk merr hakun për kushuririn e vrarë. Çfarë deklaruan para gjykatës të arrestuarit për ngjarjen. Zgjidhja, italianët që i bën më pika detit të Sarandës, të veproj prokuroria. Legalizimet, kontrolli i lartë i shtetit çon në prokurori drejtorin dhe 3 përgjegjësit e Aluiznit në Korçë. Tragedia e Velipojës, vdes në Turqi Hektor Zenuni. Tentoi të shpëtonte baban. 33 vjeçari nuk e reziston plagëve të marra nga shpërtimi i cisternës së gazit të lokalit. Polikron Çelo, gripi verës te fëmijët, masat që duhet të marrin prindrit.
Deputetja e Partisë Demokratike, Rudina Hajdari, do bëj politikë ndryshe në parlament. Dëshiroj të vazhdoj trashëgiminë e Timati. Unë dua këtë vend njësoj si ai, prandaj përkushtimi im politik do të jetë këtu. Helidon Gjergji, pas 30 vitesh do të na udhëheqin njerëz që shtypin vetëm butona. Artisti multimedial rikthehet në Tiranë dhe rrëfen ekspozitën e veçantë. Po punoj për projekte të tjera pamore, të lidhura me ndjesit. Superkupa, në Shkup shpallet mbreti i ri i Europës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo në faqen e parë titujt raporti sekret, mafia shqiptare e drogës, kërcënim për Greqinë dhe Bashkimin Evropian. Policia greke harton një raport të detajuar në lidhje me grupet kriminale që drejtohen nga shqiptarët. Kalimi i mbi 20 ton drogë vetëm në 18 muaj dhe si organizohen trafikantët shqiptarë. Përveç drogës problematike, konsiderohet dhe grabitja dhe trafikimi automjeteve luksoze. Debati për letrën e Kadares. Kaloçi, nuk kam pretenduar se kam çdo dokument për Kadaren. Ja porosia e vetme e shkrimtarit. Flet autori i librit Kadare në dokumentet e Pallatit të Ëndrave, i cili shpreh se po të kishte hasur letrën e vetme të Kadares drejtuar Enver Hoxhës, do ta kishte botuar pa hezitim. Pas publikimit të letrës së 2 prillit 1980 që Kadare i ka dërguar Enver Hoxhës, lidhur me etosin e motrës së tij, është hapur një debat mediatik, ku mes të tjerëve kanë reaguar Spartak Ngjela, Astrid Patozi dhe Mentor Kikia, të cilët janë vendosur në anën e shkrimtarit, duke u shprehur se po sulmohet gjithçka perëndimore, ndërsa kundërshtarët vazhdojnë ta shohin si një histori që implikon Kadaren. Abuzimi, skandali Byzylykëve, Ministria e Drejtësisë hetim specialistëve. Ministri i Drejtësisë Gazmend Bardhi ka lënë një afat deri ditën e martë për të kthyer mbrapsht 300 byzylykët e blerë. Në të kundërt do të depozitohet kallëzim penal në prokurori. Situata, vapa ekstreme, dyndje e pacientëve në infektiv. Spitalet po përballojnë flukse të larta të pacientëve ditor, si për shkak të vapës ekstreme, ashtu dhe të aksidenteve. Urgjencat po punojnë me stafe të shtuara shërbimi. Ngërç është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Shkodra 29 ankesa. Zëri i masave është dicitura e karikaturës së radhës. Editoriali i ditës është shkruar nga Ervis Ilias, ai titullohet "A do të riformatohet politika shqiptare në shtator?" Një koment nga Ndriçim Kulla titullohet "Letra e Senekës për Neronin", mbi letrën e debatuar të Kadares. Nga Blendi Lami, krisje të forta brenda NATO-s. Reportazh Vanity Fair, Tirana e re dhe dinamike si kryebashkiaku i saj. Gjithnjë më shumë Shqipëria dhe veçanërisht transformimi që po mëson Tirana, po zë hapësira në revistat më të njohura të botës. Në përsit gazetës Mapo sot është suplementi Mapo Ekonomi, pushimet jashtë, oferta dhe destinacionet kryesore, destinacionet tradicionale pa kokçarje dhe me komoditet të mjaftueshëm, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf, shtohen 44 tarifa të reja për shërbimet. Nga 1 shtatori 2017 të gjithë qytetarët dhe bizneset për shërbimet ekzistuese do të kenë një rritje 150 deri 300% të çmimit. Dëgjesave të kryeministrit, parazitët e zyrave i përgjigjen me vendime për të rrjepur qytetarët. Ja tarifat e restaurimeve, dokumenteve teknik dhe pronësisë. Situata alarmante, 10 vatra zjarri pushtojnë Shqipërinë, asnjë autor në pranga, sot temperatura përvoluese. Riciklimi mbetjeve, betejë për plerat e Tiranës dhe ndëshkimi me gjoba i grumbulluesve, si organizohet biznesi. Vizita në Shqipëri, leksioni presidentit të zyrës së auditimit të Çekisë Miloslav Kala për audituesit e kontrollit të lartë të shtetit. Ndryshimet ligjore, vështirësohen procedurat e pensionit, kushtet e reja që duhen plotësuar për kategoritë e caktuara, vitet, mosha dhe dokumentacioni. Eksodet e Vlorës dhe busti Hysni Kapos. Si u mbyt peshkarezha në Brindisi pas mitingut të Alis në Pallatin e Sportit. Të pathënat për cisternën 800 tonëshe me naftë, anijen me grur, tritolin në banesën e kreut Partisë Demokratike dhe deputetët e parë të 31 marsit. Një opinion nga Esmeralda Pirra mban titullin "Djegja e pyjeve dhe loja e tenisit". Nga Gëzim Llojdia, studentët dhe Kadareja në vitin 1984.
Kryengritja Zhapokikës, dosjet e kampit të internimit në Tepelen janë zhdukur më 1991-shin. Kush janë ish spionët që përfituan dhe kapën drejtimin e politikës? Flet Bledi Shkëmbi, Dinamo e Zagrebit nuk është e frikshme, pse Skënderbeu ka më shumë shanse kualifikimi. Trajneri Daja, spion në derbin kroat. Mozaik dhe aktualitet. Kryegjyshi botror Haxhi Baba Edmond Brahimaj, sot përkujtojmë 72 vjetorin e Xhafer Sadik Dede. 79 vjetori grevës së minatorëve të Rubikut. Doganat, pika e qarkullimit të prostitutave. Mjekësi, 5 këshilla që duhet ndjekin nënat e reja. Kura për tumorin e prostatës dhe artritin janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, pas një letre të hapur, përse duhet hequr zogu? I kujt është zogu? Ku e ka vendin zogu? A duhet ta zhvendos Bashkia e Tiranës në burgajet shtatoren e vendosur arbitrarisht në bulevardin e kryeqytetit? Kush e vuri zogu në Tiranë dhe pse? Çfarë mesazhesh dhe vlerash i transmeton brezi të sotëm shtatorja e tij? Pse morali një shoqërie shihet te kategoria individëve të cilët lartësohen më shumë? Për të gjitha këto, një speciale në brendësi të gazetës Dita. Replika, me që Mustafa Nanos ju duke i vogël, nga Gjok Dabaj, për ta rigjetur disi udhën e humbur Mustafai, një debat i papërfunduar me tezat e tij slave mbi nënën e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Vargjet e ditës nga Arben Duka, përse nuk bëhet referendum për zogun dhe Enverin? Dokumentacioni, pranimet, ja si do bëhen regjistrimet e reja në kopshtet e kryeqytetit. Dha jetën për jetën. Zenepe Luka, nga Vlora në Tetov, një vizit në shtëpinë e Benjaminit. Lista e deputetëve të rinj, ata lindën kur Berisha dhe Ruçi u ulën në parlament. Nga Shefqet Sulmina, artikulli për Mojkom Zeqën dhe poetikën të Blici i tij i ëngjëjve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon, në faqen e parë titujt Heshtja e frikshme e Partisë Demokratike. Edi Rama ka marrë pushtetin ekzekutiv, po merr edhe drejtësinë, median, dhe median e ka marrë me kohë. I mbetet edhe një pjesë e opozitës, edhe atë po e merr prej dashurisë së 18 majit. Një Edi Rama me timonin në njërën dorë dhe me tepsi në dorën tjetër, do të sjellë prishjet e ekuilibrave të një shoqërie demokratike, duke fuqizuar oligarkinë dhe uzurpimin e çdo pushteti. Kjo edhe për fajin e Lulzim Bashës, në nënvizon në faqen e parë gazeta Koha Jon. Situatë dramatike me zjarret, Ministri e Mbrojtjes apel qytetarëve, mobilizoni. Emergjenca civile, 9 vatra zjarri në disa qarqe të vendit. Zjarret në Tepelen rrezikojnë banesat. Situata hidrike, fjerza drejt pikës së krizës, mbi 80% e energjisë po importohet. Paralajmërimi Moody's, Vasili, e ardhmja ekonomike shumë e rrezikuar, Rama nuk flet asnjë fjalë. Në Korç, dëmi prej 96.2 milion lek. Kontrolli i lartë i shtetit kallëzon në prokurori 11 ish zyrtar të aluiznit dhe hipotekës. Reforma në drejtësi, Këshilli i lartë i prokurorisë, shoqëria civile dorëzon 3 kandidatët që plotësojnë kushtet. Investimet, veliej, kopshtet dhe qerdhet me standarde, me 1 shtator çelen regjistrimet. Denoncimi, 50.000 euro për të madhin. Berisha, ja kush i mori lekët e drogës në Tiranë. Reportazh Vanity Fair, Tirana e re dhe dinamike, Ksamili ishu i ëndrash. Trokitje Zia Çelës, Luan Rama i shkruan shkodranisht, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në kërkim të gjyqtarëve dhe prokurorëve për strukturën e posaçme antikorrupsion. Frikë për mungesë kandidatësh në vjesht, në fokus të arsimuarit jashtë vendit. Pas avokatëve përzgjidhen kandidatët nga shoqëria civile për në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Gjyqtarët dhe prokurorët vijojnë pengesat. Raportet e dëgjesave. Rama zbardh 9 fushat ku do nisin shkarkimet, nga ujësjellësit dhe drejtoritë e arsimit, te operatori shpërndarjes së energjisë elektrike dhe dikasteret e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Gjithë degët e Partisë Socialiste në testim, pyetësor çdo antari për të verifikuar punën e deputetëve dhe të krerëve të partisë në bazë. Ja porositë e Ramës. Kristaq Kume, reforma zgjedhore rrezikon sërish të dështojë. Ja rreziqet e sistemit prim.
Gjykata kushtetuese me 6 antar, rasti pa precedent. Izolim total për ministrat teknik. Dritan Demiraj përjashtohet nga operacionet për zjarret, bilancet i bën Kodheli. Demokratët kundër Lulzim Bashës, shtyjnë për në shtator analizën e humbjes, degët fituese refuzojnë spastrimin. Raporti policisë, 706 raste të pastrimit të parave dhe korrupsionit në 6 mujorin e parë të vitit, vetëm 132 të arrestuar. Dokumentet e CIA-s, 13.000 vetë u bashkuan me sigurimin e shtetit në vitin 1952. Rolet që kishin Kadri Azbiu dhe Xhevdet Bloshmi, Beqir Balluku, ideatori të gjitha intrigave. Një koment nga Yqmet Zane mban titullin "Ne larg Europës" apo "Europa larg nesh". Nga Besi Bekteshi, mjaft më me heronj, viktima dhe dëshmor të largimit nga Shqipëria. Nga Bardyl Beko, opozitë e bashkuar për të mundur shumicën e fituar, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë veçon titujt "Negociata për koalicion Parti Demokratike, Lëvizje Socialiste për Integrim kundër Ramës, lëvizjet politike". Investigimi, loja e 2 fish të ish zëvendës drejtoreshës së doganave në kontrabandën e naftës Virgin. Preç Zogaj ankohet për vjedhjen e votave. I përgjigjet deputeti socialist: "Ti nuk fitove dot as në fshatin tënd". Shifrat alarmante: shqiptarët 4% e popullsisë greke dhe 23% të burgosurve në shtetin fqinj. Nga Ilir Ryzeiri botohet artikulli "Temat historike në vapën e gushtit". Nga Andi Bushati, kalorësit qesharak të braktisjes së Adheut. Nga Blendi Salej, "Unë nuk do t'iki nga Shqipëria". A ka këllqe Bashkimi Evropian? Dita e fundit e zogut në Shqipëri dhe jeta e tij si emigrant. Antena brenda familjes, kryeministri merr mesazhe urimi nga Australia, Turqia dhe janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Ballkan, kufizohen pagesat për invalidët, ulet numri i përfituesve të rinj, masat, qeveria forcon kriteret, vështirësohet shpërblimi për personat që dalin në rishtas në komision. Hipoteka, tarifat e reja për çdo shërbim, dokumentet dhe afatet për marrjen e tapive. A ja vlen të blesh shtëpi për të dhënë me qera, llogaritjet për Tiranën. Si ndryshon mosha e pensionit për të gjithë të moshuarit. Paketa e privatizimit, Ministria e Ekonomisë bën gati për ankand 50 objekte. Ministri Bardhi, mungojnë 300 byzylyk elektronik me vlerë 2 milion euro. Brexit, shans për Shqipërinë, britanikët mund të zgjedhin për pushime. Skandali, i burgos Greqia, po kërkon të ushqej Shqipëria. Kreu i gjendjes civile, mos ndryshimi adresave, kërkesë për zgjatjen e amnistisë. Manual për tatim paguesit, rastet kur biznesit i bëhet vlerësimi tatimor, çfarë ndodh nëse kasa ka defekt. Nga Enrico Ceko botohet opinioni me titull "Ne nuk jemi si ata". Nga Arben Lalla, gjuhën shqipe në Maqedoni e avancoi Edi Rama. Nga Maksim Sinemati, lojra të rrezikshme në kurizë të Maqedonisë. Klubi Ballkanit, nga Afrim Krasniqi botohet artikulli "Kush është deputeti shqiptar, ish ministër dhe ish kryebashkiak që ka civin më qesharake në botë". Instituti Studimeve Politike, kur Berisha dhe Ruçi grindeshin në 91-shin, në Shkodër lindi një vajzë që sot është deputete. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Rilindja Demokratike, pakot me para për më të madhin, përgjimet e policisë italiane për avionin e drogës, trafikanti, 1 ton drogë për shtetin dhe 9 për ne. Raporti sekret, Interpoli, krimi kontrollon policin dhe doganat. Si po digjen malet me plera duke helmuar njerëzit dhe lumenjt. Ish drejtoria Luiznit, 96.2 milion lek tjetërsim pronash. Ligji gjuhës shqipe në Maqedoni drejt miratimit. Shqipëria në flak, Rama plazh në dërmi. Skandali me doganat, 5.5 milion litra naftë u blen 500.000 lek dhe u shitën 1.700 lek litri. Miliona litra naftë pa përpunuar u hodhën në treg nga doganat, duke shkatruar makinat. Si të besuarit e Ramës në krye të doganave ndal miliona euro dhe debati me Crown Agents. Nga Jason Toms botohet artikulli "Një ditë nga jeta e mbretit Zog". Nga Enver Betyqi, masakra idiote për rënkimet e tenorit Agim Hushi.
janë titujt e faqes së parë të gazetës Rilindja Demokratike. Gazeta Panorama Sport, Takaj, Skënderbeu në grupe, Federata Shqiptare e Futbollit nuk kapet me gur. Presidenti, Duka ka të drejtë të festoj për ne, me Dinamo Zagrebin ja dalim. Rëfim unik i kreut të klubit Korçar, Nimaga dhe Radas nuk ishin shanse të penaltit, për Latifin është e kryer. Dënimi kushtoi 3.5 milion euro. Çani fitoi titullin dhe kombëtaren me Partizanin. E dashura në krah dhe tifoz në radhë, prezantim special për sulmuesin. Superkupa, sot ora 20:45, Real Manchester, Mourinho provokon Zidanin. Braziliani Delber zbarkon në Milano, Forza Inter, Juventus, Chiellini, duhen ca shuplaka që të zgjohemi. Gjermani, Ancelotti, Bayerni fiton Championsin. Lajmi vonë, dëmtohet Luisa Gega, humbet botrorin. Zyrtare, një uruguajan në stol, luftëtari gjen trajner. Shkëmbi ndal kampionët, Kuksi gati spastrimet. Barazim spektakolar në miqësore me Lirinë e Prizrenit. Milinkovic, disa nuk e meritojnë. Tirana, ikën Domgjoni, Zemaria si shpallin luft në Afrikë. Një analizë nga Besnik Dizdari mban titullin Skënderbeu Europiani 2017-ës, ish kurorzuar i 2016-ës. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport.